Miratohet në Komisionin e Ekonomisë paketa e rindërtimit, fondi 20 miliard lekësh është pjesë e buxhetit të ardhshëm. Punimet përjashtohen nga TVSH dhe taksa e infrastrukturës me qëllim që kostoja e banesave të jetë më e lirë. Arben Ahmetaj rikthehet në kabinetin qeveritar. Ai emërohet në postin e ministrit të shtetit për rindërtimin me detyrën për të koordinuar punën e institucioneve vendase dhe të huaja dhe të zbatojë programin e rindërtimit. Këshilli Evropian vendos të mbajë në fund të janarit konferencën e donatorëve në Tiranë. Vendimi përshëndetet nga kryeministri Rama, ndërsa kryedemokrati Basha kërkon lehtësira fiskale për bizneset e dëmtuara. Hetimet për pasojat e tërmetit 26 nëntorit po ecin me ritme mjaft ngadalta në prokurorinë e Tiranës. Organi akuzës ka vetëm një inxhinier që po asiston hetimet për 770 ndërtesat e dëmtuara në kryeqytet. Boris Johnson merr mandatin nga mbretëresha Elizabeth pasi konservatorët fituan bindshëm në zgjedhjet e parakohshme, duke siguruar shumicën për të formuar të vetëm qeverinë. Laboristët pësojnë humbjen më të thellë në afro një shekull. Në mbrëma, mirë se vini në lajmet e televizionit Klan, edicionin informativ të orës 19:30 minuta, udhëtimi së bashku për t'ju njohur me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Është Komisioni Parlamentar i Ekonomisë, i cili ka miratuar një paketë e cila kap shifrën e 20 miliard lekëve për rindërtim nga tërmeti, një pjesë të cilave janë nga buxheti i shtetit dhe pjesa tjetër është mbledhur nga ndihmat që janë dhënë prej donatorëve. U miratua gjithashtu edhe përjashtimi nga TVSH-ja dhe taksa e infrastrukturës për punimet e rindërtimit. Komisioni i Ekonomisë dhe Financave miratoi paketën e rindërtimit të dëmeve që shkaktoi tërmeti 26 nëntorit. Bashkë me buxhetin e vitit të ardhshëm, fondi për rindërtimin do të jetë 20 miliard lekë, ku 13 miliard janë borxhi i buxhetit të shtetit dhe 7 miliard lekë janë ndihma. Mund të rritet gjatë vitit në rast se rriten donacionet që kanë qëllim rindërtimin e vendit. Në projekt buxhetin e vitit 2020 parashikohet gjithashtu të shtohet dhe një fond për 1.2 miliard lekësh për programin strehimi brenda Ministrisë Financave, për bonusin e qirave. Deputetët votuan edhe përjashtimet nga taksa e infrastrukturës për ndërtimin dhe datimin mbi vlerën e shtuar për mallrat, shërbimet dhe kompanit që do të autorizohen për zbatimin e projektit të riparimit të banesave të dëmtuara nga tërmeti. Këshillimi i Ministrave do nxjerrë një VKM ku do thotë që kur të vej firma X tek tatimet për të aplikuar për përjashtim, tatimet do t'i kërkojnë lejen e ndërtimit, volumet, lëndën e parë që do importojë. Bashkë me paketën fiskale u miratua edhe propozimi i dy deputetëve socialiste Viskushi dhe Sadi Vorpsi për të përjashtuar nga tatimi 15% i kalimit të pasurisë së patundshme, pronat që dhurohen brenda familjes nga prindit e fëmia dhe nga bashkëshortit e bashkëshortja. Si kufizim u vendos që vlera e pasurisë mos jetë më e madhe se 30 milion lekë të rinj dhe shtëpia të jetë banesë e parë. Arben Ahmetaj është emëruar ministër i shtetit për rindërtimin, një dikaster ky i cili është krijuar posaçërisht për të koordinuar punën e institucioneve në procesin e rindërtimit pas tërmetit 26 nëntorit. Arben Ahmetaj do të rikthehet në kabinetin qeveritar plot një vit pasi u largua nga detyra e ministrit të financave. Vetëm pak orë pasi kryeministri bëri publik propozimin për ta emëruar Arben Ahmetajn si ministrin më të ri të kabinetit në postin e ministrit të shtetit për rindërtim, Presidenti i Republikës e firmosi pas një hezitim, pavarësisht përplasjes së muajve të fundit mes tij dhe kreut të qeverisë. Kryeministri Edi Rama shpjegoi se shtimi i kabinetit të tij me një tjetër ministër ishte për shkak të nevojës për të menaxhuar procesin e rindërtimit të zonave të prekura nga tërmeti. Programi i rindërtimit dikton hapjen e një vendi të posaçëm edhe në tryezën e Këshillit të Ministrave, ku një ministër i ngarkuar ekskluzivisht me koordinimin e të gjitha institucioneve vendase dhe ndërkombëtare që lidhen me këtë program, të ndjek orë e minutë zbatimin e programit. Për anëtarët e Komisionit të Ekonomisë që drejtohet nga Arben Ahmetaj, vendimi i kryeministrit u duki mirëpritur dhe këtë e treguan me reagimin e tyre kur mësuan lajmin. Po merrte ministri i arsimit.
Kryeministri Edi Rama e ka konsideruar si një lajm të shumë dëshiruar marrjen e vendimit të Këshillit Evropian për mbajtjen e konferencës së donatorëve në Tiranë në fund të muajit janar me qëllim mbështetjen e programit të rindërtimit nga të gjitha shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Në një postim në Twitter, Rama shpreh mirënjohje për presidenten von der Leyen dhe liderët e vendeve anëtar të Unionit për mesazhin e fortë të solidaritetit me Shqipërinë në këtë kohë, sipas tij dramatike dhe përcaktuese pas tragjedisë që shkaktoi tërmeti. Rama shkruan se mbajtja e premtimit që mori ka shumë prej liderët evropian për këtë konferencë të domosdoshme e mbush atë me energji dhe me optimizëm për suksesin e përpjekjes për të dalë të gjithë më të fortë nga kjo tragjedi. Dërsa kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka qenë në Durrës, aty ai tha se në zonat e prekura nga tërmeti duhet që qeveria të aplikojë lehtësira fiskale për bizneset. Nga Durrësi ku vijoi takimet me përfaqësues të biznesit të prekur nga tërmeti 26 nëntorit, kreu i opozitës Lulzim Basha kërkoi nga qeveria që të krijojë lehtësira fiskale për shmangjen sipas tij të një dimri ekonomik e social. Basha tha se plani me 5 masa i propozuar nga opozita synon rimëkëmbjen e ekonomisë dhe është një model i ngjashëm i ndjekur nga Italia pas tërmetit në Aquila. Këtu pezullojnë faturat e energjisë dhe të ujit, këtu pezullojnë gjithë taksat vendore duke përfshirë taksën e pronës, këtu pezullojnë dhe t'ju shtryn pagesën me këste të sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore dhe t'ju anullojnë çdo taksë të tatim fitimit apo taksa tjera. Nëse kjo paketë masash nuk zbatohet nga qeveria, kreu i opozitës u shpreh se pasojat krahas biznesit do t'i vuajnë edhe qytetarët. Nëse nuk arrin dot të mbështesësh biznesin, do të dëmtosh gjithë, do të dëmtosh punësuarit, do të dëmtosh buxhetin e shtetit, do të dëmtosh edhe mundësinë e shtetit për të ardhur ndihmë. Ndërsa në takimin që pati me banorë të Katundit të Ri në Durrës, Basha i kërkoi të prekurve nga tërmeti të mos futen në shtëpitë e tyre pa u certifikuar zyrtarisht nëse janë të sigurta. Ajo që ndodhi Thumani ishte plotësisht e shmangshme. Qofse shteti do kishte bërë detyrën e vet, do kishte thënë atyre banorëve mos u fusni. Ata 24 nuk do ishin nën tokë, do ishin mbi tokë sot. Kryeministri na akuzoi se i ka lënë në harres këta banorë dhe njëherë zgjeftoi të ndalë shfaqjet përpara kamerave. Duhet ndalë spektaklin mbi vdekjen dhe t'i vinë ndihmë njerëzve. Basha i bëri thirrje qeverisë të vërë në funksion të prekurve nga tërmeti $150 milion të parashikuar sipas tij për 10 oligark për koncensione e PPP. Shoqata e inxhinierëve dhe e konsulentëve ka kërkuar ngritjen e institutit shkencor i cili duhet të vendosë për standardet e ndërtimit në Shqipëri, ata thanë se po ndihmojnë në hartimin e një ligji pikërisht për këtë çështje. Shoqata e inxhinierëve dhe konsulentëve kërkon ngritjen e strukturave shtetërore, të cilat duhet të vendosin standardet se si do të ndërtohet në të ardhmen. Kreu i kësaj shoqate propozoi rikthimin e Institutit Shtetëror Shkencor për të analizuar dhe zbatuar mënyrën e ndërtimit. Nevojën e riorganizimit të qendrave shkencore të domosdoshme për zhvillimin e vendit në fushat respektive. Ai pranoi se për situatën e dëmtimeve të shumë shtëpive kanë patur faj dhe inxhinierët, duke e konsideruar të domosdoshme ngritjen e urdhrit të inxhinierit për rregullimin dhe licencimin e këtij profesioni. Që disiplinon maksimalisht sjelljen dhe raportet e inxhinierisë me prodhimin në projektim dhe ndërtim. Ka tha se një nisëm ligjore për vendosin e standardeve në ndërtim është iniciuar që në vitin 2007, por vetëm tani procesi është përshpejtuar dhe po merr vëmendje nga qeveria. Ne jemi në fazën përfundimtare të miratimit për dërgimin në parlament. Shoqata e inxhinierëve ofroi ndihmë në certifikimin e shtëpive të ndëmtuara nga tërmeti, nëse janë apo jo të banueshme, dhe forma teknike të riparimit të tyre. Edhe pse asistencën e japin falas, ata i kërkuan qeverisë pajisjet e posaçme për të bërë studimin e ndërtesave. Por çfarë po ndodh me hetimet për pasojat e tërmetit 26 nëntorit, ato duket se janë duke ecur me ritme të ngadalta në Prokurinë e Tiranës, shkak është bërë mungesa e inxhinierëve që nevojiten për të asistuar grupet e hetimet. Prokuroria e Tiranës do ta ketë të vështirë me hetimet mbi pasojat e tërmetit të 26 nëntorit. Hetimet po ecin me ritme tepër të ngadalta për shkak të mungesës së inxhinierëve që duhet të asistojnë grupet e hetimit. Prokuroria po shqyrton dëmet në 770 ndërtesa të dëmtuara, por pranë këtij institucioni gjendet vetëm një inxhinier. Televizioni Klan u interesua pranë organit të akuzës dhe mëson se hetuesve pritet të bashkohen inxhinier të huaj. Sipas prokurorëve, inxhinierët që duhet të hartojnë raportet nuk duhet të kenë qenë pjesë e kolaudimit të ndërtimeve që tashmë janë në hetim. Kjo me qëllim që të shmanget konflikti i interesit.
Ky fakt e bën më të vështirë gjetjen e inxhinierëve. Ndryshe nga Tirana, prokuroria e Krujës vazhdon hetimet me të tjera ritme. Pas banorëve të mbijetuar në pallatet e Thumanës, janë marrë në pyetje edhe zyrtarë të njësisë administrative në Thuman dhe persona të tjerë përgjegjës që kanë patur për detyrë të verifikonin ndërtesat pas tërmetit të 21 shtatorit. Ndërkohë në prokurorinë e Durrësit janë angazhuar 2 inxhinier, por edhe këta sipas hetuesve nuk mjaftojnë pasi numri i ndërtesave të dëmtuara është mjaft i lartë. Hetimet janë përqendruar për zyrtarët e shtetit me akuzën e shpërdorimit të detyrës, ndërsa ndërtuesit me akuzën e ndërtimit të paligjshëm. Dhe ditën e sotme është shembur me eksploziv një nga godinat e Universitetit Bujqësor pasi ajo rrezikonte jetën e familjeve, të cilat jetonin aty, njëkohësisht edhe të studentëve. Në total do të prishen 10 godina, ndërkohë që banorët do strehohen në shtëpi me qera. Ka nisur këtë të premte shembja e godinave në Universitetin Bujqësor të dëmtuara nga tërmeti. Këto godina paraqisnin rrezik për familjet dhe studentët e strehuar aty. Pas kësaj godine do të vijojë shembja edhe për 10 objekte në total, prej të cilave 2 godina me shpërthim të komanduar. Kryeministri Rama, i shoqëruar nga Kryebashkiaku Veliaj, ndoqi nga afër aksionin. Rama tha se e gjithë zona do të transformohet, duke shënuar një fazë të re për kampusin universitar, që do të ndërtohet aty. Në këtë rrugë sipër nga çfarë ndodhi dhe nga çfarë rënua, duhet të rindërtojmë 100 herë më mirë të çifte. Tashti bëhen konvikte që t'jenë për gjithë studentët e Universitetit Bujqësor edhe mblidhen gjithë këtu, pastrohet gjithë situata, edhe ata njerëz që ishin atje që rrinin atje në ato kushte mizerabël, shkojnë në shtëpia. Kryebashkiaku Veliaj u shpreh se për familjet që banonin në këto godina do të kenë kushte më të mira strehimi. Duam të shtojmë çik më shumë hapësirë. Vetëm 2 godina ishin me studentë. 8 godina ishin të zaftuar. Ata kanë marrë gjithë qira për shtëpitë ku janë futur. Do marrin nesër një apartament tek këto ndërtime të reja që ne do bëjmë, për këta do zhvendosen si lagje. Inertet e mbetura pas prishjes së këtyre godinave do të përdoren për terminalin provizor që po bëhet tek kthesa e Kamzës. Do të trajtojnë tani shqetësimin e banorëve të një pallati këtu në Tiranë, të cilët thonë se vijojnë të jetojnë me frikë në apartamentet e tyre. Ata shprehen se ndërtesa pësoi dëmtime të rënda që në 21 shtator dhe se janë në pritje të inspektoratit ndërtimet. 17 familje në këto pallat të njësisë numër 4 në Tiranë thonë se jetojnë me frikë që prej tërmetit të 21 shtatorit. Sipas akt konstatimi që disponojnë banorët, ai rezulton me çarje të mëdha në ndarje dhe në muret mbushëse. Rreziku e frika për familjarët është tuar edhe më tepër pas lëkundjeve të forta të 26 nëntorit. Në shtator kur ka rënë, mbaj mend, ka pas vetëm një si fije të hollë kështu kjo pjesa. Aman kur herë tani që pash këtë gjendje, është e frikshme. Ka ardhur njëri për ta inspektuar? Jo. Por banorët janë ende në pritje të Institutit të Ndërtimit për të bërë vlerësimin teknik të rrezikshmërisë që paraqesin dëmtimet në godinë. Kontrolli detyrueshëm që kërkohet edhe në akt konstatimin vizual. Ne kërkojmë që të na inspektohet pallati, të shihet na thuhet, banohet, zbanohet dhe çfarë do bëhet më tutje. Akt konstatimi thotë që ka dëmtime serioze, sepse lëvizin muret janë çar në formë diagonale. Nëse kati i dytë ka dëmtime serioze, do të thotë që kati i tretë, i katërt dhe i pestë janë në rrezik. Banorët kanë dërguar një tjetër kërkesë për vlerësimin teknik të pallatit të tyre, ndërkohë që një pjesë e familjeve janë larguar që aty. Shkolla e Pezës do të ndërtohet me ndihmën që do të jepet nga ana e Kryebashkiakut të Brukselit. Kryebashkiaku i Tiranës, Veliaj, tha se janë 10 shkolla të dëmtuara gjithsej në Tiranë. Tërmeti 26 nëntorit ka dëmtuar totalisht 10 shkolla të kryeqytetit, të cilat duhet të rindërtohen. Shkolla e Pezës është një prej tyre. Ajo do të rindërtohet nga Kryebashkiaku i Brukselit, i cili i shoqëruar nga Kryebashkiaku i Tiranës, Veliaj, vizitoi zonat e prekura nga tërmeti. Jam sot shumë mirënjohës atij dhe gjithë stafit që ka ardhur nga Brukseli. Në vend që takoheshim në zyrë, vendosim që të ishim në terren. Ka dhe një solidaritet jo vetëm brenda vendit, por edhe me shumë miq, duke filluar nga Brukseli deri në Shtetet Bashkuara të Amerikës që janë këtu për të dhënë një dorë. Ne jemi shumë solidar me të gjithë popullin sepse dim që kjo mund të ndodhë kujtdo, jo vetëm tërmetet, por çdo katastrofë. Si antar i Këshillit dhe antar i Bashkimit Evropian, do të dërgojmë gjithë shqiptarëve solidaritetin e qytetarëve europian, sepse Shqipëria është pjesë e Europës dhe kjo është shumë e rëndësishme. Mëtej 2 kryebashkiakët vizituan edhe disa nga shtëpitë dhe institucionet arsimore të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit.
Nisma e mazhorancës për të ndryshuar procedurën e betimit tek presidenti i Republikës të njerëzve të zgjedhur në organet e drejtësisë mundet që të pësojë disa ndryshime, detajt i ka dhënë kreu i Komisionit Parlamentar të Ligjeve Ulsi Maja. Nisma ligjore për të ndryshuar procedurën e betimit për anëtarët e gjykatës kushtetuese, por dhe prokurorin e përgjithshëm, magjistratët e rinj dhe gjyqtarët e gjykatës së lartë, kreu i Komisionit të Ligjeve Ulsi Maja thotë se është një mekanizëm zhbllokues që shkon përtej përplasjeve aktuale me kreun e shtetit. Nuk synojnë të zhbllokojnë konfliktin që është për momentin me presidentin e Republikës. Nisma ka qëllim zgjidhjen e këtij problemi në rrafshin afatgjatë. Por Ulsi Maja lët kuptohet se propozimet që pritet të futen në muajin janar në kalendarin e punimeve të komisioneve parlamentare mund të pësojnë të tjera ndryshime. Mund të rishifot procedura e bërjes betimit, forma me shkrim, pra të saktësohet procedura. Televizioni Klan mësoi se procedura e betimit mund të mos jetë ajo në formë shkresore, siç propozohet nga 3 deputetët socialistë, por në rastin e gjyqtarëve kushtetues, nëse kreu i shtetit brenda 10 ditëve nuk e zhvillon ceremoninë e betimit, atëherë pas këtij afati ky betim mund të zhvillohet në gjykatën kushtetuese dhe po ashtu dhe për institucionet e tjera që kanë këtë detyrim. Në rast se nuk e respektojnë, kjo ceremoni mund të zhvillohet në institucionet e emërtesës. Lazar Sallaku është saktuar përmes shortit si gjyqtari paraprak për çështjen e ngritur ndaj kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha në lidhje me kontratat e lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sallaku është gjyqtar i gjykatës së Tiranës dhe do të vendosë për dërgimin e dosjes në gjyq, rikthimin në prokurori për hetimet të tjera apo për pushimin e saj. Numri 1 i Partisë Demokratike, ish sekretari i përgjithshëm Arben Ristani dhe financieri i Partisë Ilir Dervishi akuzohen për falsifikim të vulave dhe stampave, ndërsa është pushuar hetimi për pastrim produkteve të veprës penale. Sipas prokurorisë, bëhet fjalë për transferimin e pagesës prej $650.000 nga Partia Demokratike me qëllim lobimin në Shtetet e Bashkuara. Dërgimin e kësaj çështje në gjykatë komentoi edhe kreu i deputetëve socialist Tauland Balla, sipas të cilit gjykata duhet bëjë drejtësi dhe të zbardhë edhe akuzën për pastrim produkteve të veprës kriminale. Do të flasim për një ngjarje të rëndë e cila ka ndodhur vetëm pak minuta më parë. Një person është vrarë në një atentat në rrugën nacionale Elbasan Peqin. Mësohet se nga plumbat ka mbetur edhe një tjetër person i plagosur. Ngjarja ka ndodhur në afërsi të fshatit Përparim. Personat, të cilët janë ende të paidentifikuar nga policia, po udhtonin me një automjet dhe kanë qelluar me breshëri armësh në drejtim të 2 shtetasve. Mësohet se viktima quhet Andi Zylfi. Në vendin e ngjarjes ka mbritur autoritetet policore dhe grupi hetimor po punon për identifikimin dhe kapjen e autorëve. Por tragjike, akoma më shumë është edhe ngjarja me cilën do t'ju njohim në vijim. Ajo ka ndodhur në fshatin Gjyrë të Librazhdit. Një çift të rinj të martuar vetëm 5 ditë më parë janë gjetur të helmuar në dhomën e tyre, përpasoj kanë mbritur të pajetë në spital. Rezerta Hajdari, 19 vjeçare, dhe ndodhet në gjendje kritike për jetën. Bashkëshorti i saj Olsiana Hajdari, 27 vjeç, ka qenë nëna e tij, ajo e cila i ka gjetur ata të helmuar në dhomë. Çifti është nisur me urgjencë drejt spitalit të Librazhdit, por sipas mjekëve dhe policisë, 19 vjeçaria ka mbërritur pa shenja jete. Familjarët shprehen se nuk kanë vënë re asgjë të dyshim tek çifti i ri. Mjekët thanë paraprakisht se bëhet fjalë për helmim, por pa dhënë detaje deri në përfundim të akt ekspertizës. Jemi të rubrika në Fokus, do të flasim për një raport i cili jep detaje, të cilat flasim për shifra të rënda se takon abuzimit seksual tek fëmijët. Një në 10 fëmijë rezulton një abuzuar. 1 në 10 fëmijë në Shqipëri janë viktima të dhunës seksuale. Interneti është kthyer në shqetësim madhor, ku shpesh adoleshentët bien viktima. Kjo 15 vjeçare tregon se si fotot e saj u bën pjesë e një rrjeti pornografik. Postoja foto, video. Pas kësaj kohe, unë shikoja që ishte fotoja ime në video të papërshtatshme. Historia e kësaj adoleshente nuk është e vetmja, pasi 61% e krimeve seksuale në Shqipëri kanë si viktim fëmijët. Shumica e krimeve seksuale në Shqipëri dëmtojnë fëmijët nën moshën 14 vjeç. Vajzat janë viktima kryesore. Raporti i parë për krimet seksuale ndaj fëmijëve dhe grave, i realizuar nga CRCA, ka marrë në analizë 10 vitet e fundit dhe ka nxjerrë në pa
se pavarësisht denoncimit, në shumicën e rasteve, abuzuesit nuk dënohen. Vetëm 44% e ngjarjeve të raportuara të krimeve seksuale dënohen me vendim të gjykatës. Për gjatë 11 viteve, 559 raste të krimeve seksuale janë raportuar në polici në të gjithë vendin, por vetëm 88 prej tyre janë ndjekur nga prokuroria. Partitë kryesore fituese të zgjedhjeve në Kosovë mundet që zyrtarisht për shumë pak kohë të shkojnë drejt nënshkrimit të një marrëveshje. Ka patur një takim mes liderëve të LDK-s dhe të vetëvendosjes, i cili ka zgjatur për gati 3 orë. Më shumë informacione na raporton përmes kronikës në vijim Blerta Dalloshi Berisha. Janë parafruar qëndrimet e dy partive më të mëdha politike në vend, LVV-s dhe LDK-s, në takimin mëse 3 orësh që zhvilluan për një koalicion qeverisës. Takimi i sotëm u cilësua i rëndësishëm, madje u tha se do të zhvillohet edhe një takim tjetër nesër. Sot kemi pasur një takim të gjatë, po besoj mjaft konstruktiv për të shkëmbyer të gjitha pozicionet tona për marrëveshjen që pritet të arrihet mes së dy subjekteve politike. I kemi shtruar të gjitha opsionet e mundshme dhe janë diskutuar plot mënyra të zgjidhjes së kësaj në të cilën kemi mbetur në gjysmë dhe pikërisht nga që kemi pa dhe avancim të pozicioneve tona drejt një marrëveshje, u pajtuam që takimet tona të jenë më të shpeshta në të ardhmen dhe pikërisht për këtë arsye nesër sërish do të takohemi. Mirë, ky ishte një raport i cili fliste për takimin që zhvilluar mes liderëve të LDK-s dhe të vetëvendosjes. Ajo që pritet me shumë kurreshtje është zyrtarizimi i plot i kabinetit qeveritar. Emrat janë duke qarkulluar gjatë këtyre orëve të fundit. Ka pasur një ndarje që është bërë mes ministrave të cilët do t'i takojnë LDK-s, por edhe ministrave të cilët do të merren nga ana e vetëvendosjes. Ka patur disa ndryshime në postet ministrore të cilat historikisht kanë qenë pjesë e një force politike, megjithatë ende asgjë nuk është zyrtare. Do të lidhemi tani direkt, sikurse kemi patur një komunikim të përmbrëmshëm me gazetaren Blerta Dalloshi Berisha, e cila na raporton nga Prishtina. Blerta, unë i parapriva në fakt edhe pjesës fillestare të raportimit tënd se takon takimit që është zhvilluar mes liderëve, por aktualisht në këto orë të mbrëmjes, a ka të reja lidhur me zyrtarizimin e marrëveshjes? Jo, do thëtë e fundit është takimi që u zhvillua ndërmjet liderëve të dy partive politike, Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe Lëvizjes Vetëvendosje, ku ka avancim të bisedimeve dhe pothuajse janë pajtuar parimisht, s'mund të them që janë pajtuar përfundimisht për arritjen e një marrëveshjeje. Madje lideri i Lidhjes Demokratike të Kosovës i ka ftuar për nesër në orën 11 kryesin e Lidhjes Demokratike të Kosovës për t'i njoftuar sigurisht për këto avancimin e kësaj marrëveshjeje dhe për të parë qëndrimin e tyre. Pastaj të njëjtën në takim të kryesisë do të ketë edhe lëvizja vetëvendosje gjatë ditës, më pas do të mblidhen sërish krerët e këtyre dy partive politike, ndoshta edhe për të finalizuar marrëveshjen, por nuk kanë thënë në detaje. Në fakt, ata nuk mund të finalizojnë, edhe nëse arrin marrëveshje nesër, nuk mund të finalizojnë atë, pasi që mund të arrin një marrëveshje parimore dhe pastaj të votojnë këshillat drejtuese të dy partive politike dhe të nënshkruajnë marrëveshjen përfundimtare. Po data e konstituimit të kuvendit që është shtyrë nga ana e autoriteteve aty në Kosovë, aktualisht është shtyrë për pas Krishtlindjeve? Po, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi nëpërmjet një njoftimi për media sot tha se ka shtyr datën e konstituimit të kuvendit të Kosovës për 26 dhjetor në orën 15, sipas tij pas kërkesës së shumicës së partive politike. Por ka reaguar Lëvizja Vetëvendosje dhe Lidhja Demokratike e Kosovës, të cilët janë të pakënaqur me këtë shtyrje të seancës konstituive të kuvendit, madje kanë thënë se nuk janë konsultuar
konsultuar fare për këtë. Ata nuk duan që të shtyhet seanca. T'ju rikujtoj, 26 dhjetori është edhe data e fundit kur mund të shtyhet seanca e kuvendit, pasi që ky është afati i fundit kushtetues dhe ligjor për të mbajtur seanca konstituive e kuvendit të Kosovës. Blerta, të falenderoj për këtë raportim. Përshëndetemi së bashku, do të kalojmë tani tek kolegu jon Idroseferi në Serbi. Aty ka një protest nga ana e partive opozitare dhe ai presidentit Vučić. Këta protestues janë nisur drejt hyrjeve të transmetuesit publik të Serbisë. Aferat të ndryshme nxjerr opozita dhe kërkojnë shkarkimin e drejtuesve të televizionit serb, që nga tregtia me armë deri tek tregtia me drogë, është akuzuar presidenti serb. Radio Televizioni i Serbisë nuk e bën punën e tij dhe nuk informon publikun për ato që ndodhin në këtë vend. Nuk mund të më thonë që qytetarët nuk janë të interesuar për aferat e pushtetit. Opozita serbe thotë se do të bojkotojë zgjedhjet në rast se nuk ka ndryshime dhe liri në media. Presidenti Vučić dhe partia e tij bëjnë thirrje që vetëm opozita të ftohet në media. Nuk do të përdorim asnjë dhunë, përfshirë edhe atë që e lejon ligji. Nuk besoj se një numër i vogël mund të sfidojë sigurinë, pasi Serbia është një vend demokratik. Shtypi serb dhe ekranet televizive filluan të shfaqin figura që rrallë janë parë përfaqësuesit e opozitës sërish nëpër emisione, por ata thonë se kjo nuk mjafton. Idroseferi, TV Klan Beograd. Shkojmë tani me informacionet tona në Britaninë e Madhe. Aty Boris Johnson është takuar me mbretëreshën Elizabeth për të mandatuar për krijimin e kabinetit të ri qeveritar. Pas fitores bindëse në zgjedhjet e parakohshme të së njëjtës, Boris Johnson mori nga mbretëresha mandatin për formimin e qeverisë. Duke folur përpara gazetarëve, kreu i konservatorëve tha se parlamenti i ri do të mblidhet të hënën, duke theksuar sërish se do të çojë deri në fund procesin e shkëputjes së Britanisë së Madhe nga Bashkimi Evropian. Do të ketë një mandat të jashtëzakonshëm për të përfunduar Brexitin më 31 janar. Diskutimeve për Brexitin do t'u jepen fund një herë për gjithmonë. Do të bashkëpunojmë me Bashkimin Evropian si miq dhe sovran të barabartë. Konservatorët do të kenë 365 deputet, 38 më shumë se numri i nevojshëm për formimin e qeverisë. Kjo jep mundësinë të miratojnë marrëveshjen e re me Brukselin pa u kushtozuar nga partitë e tjera parlamentare. Kjo konsiderohet si fitoria më e madhe e konservatorëve që nga koha e Margaret Thatcherit, ndërsa për laboristët bëhet fjalë për disfatën më të rëndë në 84 vite. Ata do të kenë 59 deputet më pak se legjislatura e kaluar. I konsideruar nga partia e tij si përgjegjësi kryesor për humbjen, lideri i laboristëve Jeremy Corbyn shpalli dorëheqjen. Unë nuk do të drejtoj partinë në fushatat e ardhshme zgjedhore. Duhet të nisim një proces reflektimi për këtë rezultat dhe për politikat që partia do të ndërmarrë për të ecur përpara. I pari që uroi Johnsonin për fitoren ishte presidenti amerikan Donald Trump, i cili në Twitter shkroi që mezi priste përfundimin e procesit të Brexitit dhe në nënshkrimin e një marrëveshjeje tregtare me Britaninë e Madhe, përgëzime edhe nga presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel dhe kancelarja gjermane Angela Merkel. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë ka ndarë çmimin për diplomën më të mirë të vitit, të cilën e fitoi Olsi Pajo me temën transferimi informacionit në Bankën Qendrore. 2 çmimet e tjera u dhanë për studentët Meril Canameri dhe Isli Kola. Në këtë event, guvernatori zhvilloi edhe një takim me gazetar, analistë dhe drejtues të medias. Ai falenderoi ata për mënyrën e raportimit të lajmeve dhe mesazheve të bankës tek publiku. Kenceko theksoi se Banka e Shqipërisë do të vazhdojë të jetë një institucion transparent, duke patur si një nga qëllimet kryesore edukimin financiar të publikut. Pas 23 vitesh është gjetur një pikturë e Gustav Klimt, ajo gjende në Piacenza të Italisë. Që pas grabitjes 23 vite më parë nga një galeri arti në Piacenza të Italisë, nuk ishte dëgjuar asgjë për kryeveprën e artistit austriak Gustav Klimt, por tani portreti një zonje i vlerësuar 60 milion euro u gjet krejt rastësisht në po të njëjtin vend ku humbi. Ka qenë një punëtor që po pastronte mure që vuri re hapësirën në pjesën e jashtme të galerisë brenda së cilës ndodhej piktura. Ekspertët ende po bëjnë vlerësime për të dhënë një konfirmim nëse piktura i përket autorit, por drejtori i galerisë Massimo Ferrari
është i bindur se bëhet fjalë për zonjën e Klimt. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, qëndroni më tej me Klan.